mami më thoshte gjithmonë që kam një shqetësim tek pjesa e gjirit që nuk e linte rehat me fjetë gjumë. Kan ardhë disa mjek të huaj, kan avë një klinik edhe mami vendosi të shkonte për me heqë me rakun. Edhe aty zvulloj që kishte disa kiste tumorale. Më merë babi në telefon, unë me zërë për prisa. Edhe tha mami, mami doli nga operimi. Edhe i thash të vi direkt, nisem direkt, qa duhet në i gjë. Jo, më thash e nesër, merë këtë shumë legësh edhe nisu o vetën mos e bashkë me vllajnë. Rina, e ti ke shpia. Në duke si vëtë të tërkasi djera. Ose do më të rasi posh nga rruga. E maj men, mami ishte shtrirë. Mirë ishte. Pas taj dola dhe fola me doktorët. Si do përqedohesh. Fillim u tha që mami nuk do bënte seansa kimioterapie për ta bombarduar akoma dhe më shumë këto gjendrat. E dim zot qash, preç. Lodo dalin vetme. Nan, me nan, nan, nan. Ku gjitha e muni me nan? Po flitet për gjamë më mërgullushme, me që ka jemi nën. Nuk shkojnë të dhe djetëtorë. Unë e mënova prapë me gjithë i zilje. Më thanë të qoj e spital tjetër akoma më të mirë private, qova dhe atje, i bënd dhe dërhyre prapë atje. 6 djetëtorë mami vdishë të kratën mi në shpi. Fati keqë, s'keqë e bënë. E dishti i zoti pram vetës. I sa them që me gjithë zemë jam gjithë me ju lartë. Vështë të shifja i nuk duha si gjatë jetë. Babit fort, kam babit. Nuk duha më shofi shu. Doa që unë t'jem mirë. Eno. Bordis. Ne rëfëm që na ka bu kretëve me lotë në sy. Qka ke kalu të është një nga eksperiencat më dëmshme që kalon njeri u njetë. Je shumë i fort që i ke qëndru afër familjes tonda. E do vazhdoj t'i qëndru e disa. Si babit, si vlajt, edhe përvërsisht është me nusën dhe me djalin 4 vjeç. E di që nuk e ke pas të letë. E di që nuk e ki të letë edhe tash me folë. Jo, flas. E fletë. A mund është me nga tregu pak qëfar personi, si ka qenë në anajota? Po, mami ka qenë njëri më i mërgullueshëm.